Ish krye ministri Kosovës, Ramu Sharadina, është lën i lirë nga gjukata ndërkomtare Hagës për të marrë pjesë në varimin e vlajtët i të vogël të, të vrarë të premte në afërsi të deçanit. Duket se në këtë mënyrë gjukata e Hagës ish përblen i shkreu të kabinetit qeveritar të Prishtinës, vendimin e ti të disa javëve më parë për të ju vedorzuar drecis nërkomtare. Haradina i është liruar me kushtet të cila duhet i respektoj me reptësi, a i nuk duhet të kontaktoj me medjet apo me dëshmitar të prokurorisë e Hagës në gjyqin kundërti. Varimi i 25 vjeqarit e Mver Haradinaj do të bëhet në orën 16 në kompleksin e varezave të dëshmorve në fshatin Glogjan. Presidenti Kosovës Ibrahim Rugovaj ka shpalur ditë zie në mbarë Kosovën ditë në varimi të Mver Haradinajt. Policia ndërkohë thot se nuk ka ende as një pizë zyurtare për zbardhin e vrasje se ishan tarit të uqëkës. Me gjithë se ka përfunduar mare në pyti e artantolajt, i cili është dëshmitar okularin gjarjes. Me gjitha të vazhdojnë të qarkullojnë zëra se autor të kësa njare janë pjestar të familje Sadikaj nga fshati Strelç, një familje e cila nga disa agjenci lajmesh, cilësohet si një nga bandat më të fuqishme të drogës në rajon. Hetimet për zbardin e këti krimit të ndodhur në Lubenic të Deçanit po kryhen nga një siti qëndror për krimit të rënda. Autoritetet nërkomtare dhe vendore të Kosovës në deklarimet e tyre kanë siguruar familjen Haradinaj për angazhim maksimal të etuesis për gjithën e autorve të njarjes dhe për e tyre me drecin.